Me këto veprime të fundit të partisë së juaj, deklarimet, kritikat edhe akuzat për ndarjen e subvencioneve në Ministrinë e Bujqësisë, për edhe këtë kallëzim penal që u deponuset në Prokurori Speciale. Ashtë kënë një prej formave të para të asaj që fare për të LDK-në diri me në nëshkor, pra një loj opozite pak më ndryshë se sa këto 4 vitet që ka qenë një heshtje totale. Jo, nuk pajtohem që LDK-ja ka qenë e heshtur. Pa, e heshtur, edhe jo është LDK-ja, edhe partit e tjera. Unë nuk pajtohem me këtë me gjithatë. Në regullë. Do besoj që Lidhja Demokratike e Kosovës ka luajtur një rol konstruktiv në atë aspektin e të bërjes opozit. Ka qenë opozit me argumente dhe fakti që sot kanë dërguar në prokurori një kallëzim penal duke argumentuar pse kanë qenë atje, nuk ka qenë si lloj opozite e verbërt, mirë po me fakte, me argumente, ka ndërguar në prokurori një skandal që nuk do të dëj ta kishte një qeveri e shprejse sysh proklamuaj dhe zotoj para 4 vitesh kur erdhe në pushtet. Pra, po thonë që këto veprime janë në kadër të kësaj opozit bërës që keni bërë, sepse në realisht i bie që LDK-ja ose kjo fushota para zgjedhore e ka shpërsu pak gjuhën jo veç të LDK-s, po dhe të partive të tjera në këtë betejën për garën zgjedhore. Unë nuk e shoh që është ashpërsu, unë po shoh që po dalin skandalet në pa dhe po faktohen ato që ne asesi si qytetarët e Prishtinës edhe të Kosovës, faktikisht edhe si Forumi i Rinis, nuk duhet të mbyllim sytë para këtyre skandaleve. Dikush duhet të sinjalizojë edhe organet e hetuese dhe drejtësia duhet të veprojë. Mendoni që në këtë form mund të jetë, themi, një sinjal pozitiv i rikthimit të votuesit për LDK-n, duke parashitur pra një pamje tjetër të kësaj qeverie? Siç mund jenë këto dyshimet për afera, për përfshirje në veprat në rëshme? Kjo është vetëm një pjesë e mozaikut që po plotësohet çdo ditë, duke u nisur nga fushata për ndryshim që është prezentuar në disa qytete të Kosovës, duke filluar në qytetin e Prishtinës. Ne kemi parë një entuziazëm tek qytetarët duke përçafuar rrugën e ri dhe programin që ka paraqitur Lidhja Demokratike e Kosovës, duke përfshirë investimet në një Kosovë të mirë menaxhuar, të mirë ideuar dhe të kostuar, do me thonë, për i 5 miliard investime. Zonja Jupi Hajzeraj, pra, si është një aktualisht pozicionin e partive politike në këtë rast basë të LDK-së,